Drejtoria Rajonale e Kulturës në Shkodër në bashkëpunim me shkollat nëntëvjeçare dhe organizatat me të cilat operon në kuadër të ditës ndërkombëtare të diversitetit zhvilloi aktivitetin e radhës në shtëpinë e Pashkovasës. Në kuadër të kësaj dite, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare Shkodër në bashkëpunim me shkollat nëntëvjeçare të qytetit, pra Dar Shkodër dhe organizata UNDP-ja, projekti ESERE, kemi zhvilluar këtë aktivitet normalisht në kuadër të kësaj dite me përmbylljen e një nisme të re që DRKK Shkodër ka filluar që nga muaji mars, artizania e vogël, ku në epiqendër kanë qenë traditat, punimet e dorës, pirografia, qëndismat. Dhe sot, në kuadrë të kësaj dite, ne vendosëm që të përmbyllim këtë aktivitet me ekspozitën e punimeve nga nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të qytetit të Shkodrës. Normalisht në është bashkuar edhe shkolla nëntëvjeçare e Shirqit. Nxënësit në këtë ekspozit kanë paraqitur punime të ndryshme të krijuara nga vetë ata, duke dhënë mesazhe të ruajtjes së trashëgimisë kulturore. DRKK ruajtjen e këtyre vlerave ka nisur muaj më parë me projektin Artizania Vogël, e cila nisi në muajin mars duke ofruar një sër aktivitetesh. Dita e diversitetit kulturor në vendin tonë festohet për një dekade, ndërsa shërben mbi vlerat e këtij diversiteti dhe të tjetuarit së bashku.